Përshëndetje vlezër, por mbi të gjitha motrat e tema të vës. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ja ku takuam përsëri në emisionin ton VK. Vështrim kritik. Ne do jemi në transmetim çdo të hënë orën 9 të darkës në Tema TV, në Tema TV dhe streaming live në Facebook në faqen tonë Çmendina Dublim. Si funksionon ky emision në vis? Ne kemi marrë një pajisje që quhet MCN IPTV. Po. Lidhet me televizorin dhe me internetin po. Dhe i kap që të gjithë kanalet shqiptare, të huaja, videot e YouTube-it, o të gjitha. Ku ka video po, ne i mbledhim. Po, po, gjitha këtyre programeve televizive sidomos do t'u japim nga një VK të shpejtë. Po, vështrim kritik. Kritik. Ja këtu ku jemi për shkakun. Tu jemi një kanal indian, ta jam vlezit e getoarit. Mos është telenovela, bur, është bidaj. Jo, jo. Hajde. Hop. E kalove? Po, e ndrova. Kush janë këta? Stacion tjetër. A, më këta janë Shqipo, bur. Opa, Sinani. A, të nga Sinani. Djali. Dhe kalojmë të rubrika opinion, ku jepen opinione mbi salsën që i ra në kokë ministres Nikola. Ministres Arsimit. Po. Si janë shumë të ftuar. Po, shikojmë këta ftuar Blendi. Po, protestave ndaj ministrave Nikolë dhe Beqë. Si je zoti Çili, si e gjykoni gjestin? Tani, ka një term që ka një diskutim që e relativizon këtë si gest dhe ka një diskutim që e shef në vetvete. Flet me fjalë të mëdha, po. Qartë. Po. Të prekësh me një send, me një shkop, me mut. Me ka kërdi. Mi biçak me esre të tjerë, vinë me radha ato, janë element që prekin dignitetin. Dhe askush nuk mund të prek tjetin, nuk mund të aqëlloj dhe nuk mund të i bëj asgjë, sepse është kundër dignitetit njërësorë. Edhe sikur Jefk t'ishte pa. Edhe sikur me nder mua bedit Jefk. Lëviz vëndit. Ka në një me dorë. Po, fix. Dhe pas shumë kërkesave, rikthehemi në shkollën e kuzhinës Pilo Lala. Në shkollën e famshme. Po, master shef i Lushnjës, Dora Vep. Dhe këtu sigla me Pilo me midhje. Kemi hyrë në zupën e fundit të ëmbëlsirave. Zupa që të bëni sot me shaqen. Me shaqen. Ato që janë të kuzhinës, janë të kuzhinës. Kurse këto futen tek kati parë. Te magazina, për të binza. Të bënë shoqen. Këto të t'i bëni me shoqen sot. Me shoqen shaqe. Të realizoj mundësin shoqen. Shaqe. Asortimente, bëjmë dhe njësër. Po ngele gjëra dhe njësër. Kanal grek. Kanal grek. Artista. I mari në punë të jenë artista. Shë artista, artista, që ka përgjë. I bje mirë mandravellës. Po kalon të rubrika Zysha e muzikës. Oh? Po. Si është? Zysha e ftuar te emisioni Tu si ke vales. Do të emocionojë sonte apo jo? Çfarë emision është? Është praktikisht ti vlen, po e kam bërë në spanjisht. Po le të ndjekim çiftin e radhës, që pjesën e parë e kam bërë mirë me thënë drejtën, po tani pas një pauze emocionale. Mos. Si shkrepi. Si ndezi. Nuk i ndezi motorikua. E la bateria. U këput, fa. E mos, talemi dhe ne jam. Po jo, janë momente dramatike të televizive. Ba, bravo! Bravo publiku që je purajo, ndërkohë që goca nuk ka pikloti. Kjo nuk u fut mirë në këmbë. Po, e. E bëri gabim, do. Po, vinë Zysha tani që Zysha i ndimon. Kjo është Zysha. Oh, oh, nuk ishte... Gjëra që ndodhin? Po, gjëra që ndodhin. Normal. Unë ty të kërkoj të këndosh pak më tepër. Ti lumadhit. Ti e ka fajn. A, i e ka fajn. Po le të dëgjojmë këshillat e Zyshës. Sepse këtu kemi të bëjmë me një tekst të muzikuar. E thënë... Të muzikuar. E thënë shqip fare. Në ratë parë është teksti dhe është vendosur melodia, edhe pse ka një ngjizje fantastike nga jo që ka është ambijuar. Do duhet të kishte një kurb kënga. Po, dhe ullë. U bë shumë lineare. Ikën ato. Dhe nuk arritëm të ndjenim ku kishte edhe pikën kulminante. Por, do të kishte një grafik të bukur, është ai grafiku që vjen, është një pikë e momentit asaj, aty 2 minutës, 3 minutës që kënga ka. Droje, oke, e kuptuam.
Dhe tani po lidhemi me kompozitorin e famshëm Arthurin. Arthuri, Arthur Djali. Që po kompozon, dale qik, dale qik. Mos ka kufje, o Arthur. Arthur? Po jo more, jo more, zla minor, mo e dhja, mo e zla minor. O, përshëndetje, përshëndetje. Arthur, qkemi Arthur apo Arthur? Arthur, Arthur. Arthur. Mirë se erdhë në studio në time me Tkam Productions. Qa është kjo me Tkam, ola, me vërtek, pas ka shkrujt dhe dy lartë. Duke qenë se unë bëj prodhime muzikore. Korem, kuptohen, vin këngëtarët, muzikantët këtu edhe thonë digjo, ta kemi bërë, me të kam, më kuptohen... Për lek dhe këngës, po. Po pra, si nuk erdi njeri të thosht e që një aku i ke, po të gjithë me të kam. Sa kesh? Jo, e, po, qa këngës, merresh me këngë, dume? Po, pa tjetër. Qa ke bërë, qa u i këngës bërë? Unë bëj hite zakonisht, por së fundmi, unë jam përqëndruar drejt temës së politikës, se shet, më kuptohen, shet. Dhe ti me politikë. Normal, dhe ti, politikës të gjithë o buri dhe u, qa bëni këshu o buri? E po tashi, do shkojmë të burimi që ka ujë, më kuptohen, ato që janë farë, më kuptohen. Ske qapë, ja, po dhe me erdi një ide geniale, thash, duke qenë se kam bërë, Por duke qenë se kam bërë një këngë për çdo politikan të mundshëm, për Sali Berishën kam bërë, për Fatosnanën kam bërë, se i ka thënë të gjithë Linda Morina, i ka bërë një këngë për gjithë, më kupton? Kapa të vetmin që nuk ka një këngë. Kush është ti? Erion Veliaj. Po, ka këngë për Erionin? Nuk ka këngë për Erionin, thash Arthur, erdhi dita jote, shkruaj këngën, e shkruajta këngën. Shkova me vrap aty në bashki, i thash urdhëro, ja ku është kënga, kishin edhe një promovim. Kaq shpejt, unë punoj shpejt, më kupton? Punoj shpejt, talenti e talent. Dhe shkova atje, më than bravo Arthur, se më njohin, jam i famshëm, më kupton? Dhe than Arthur, zoti Erion Veliaj po bën një përurim dhe duhet kënga jote, dhe kënga është e mrekullueshme. Më lejoni t'ja u tregoj, më lejoni t'ja u tregoj. Prit një sekondë se është me performancë. Jepi një herë. Dhe pas ka dhe me koreografi. Me kërcim inshallah. Shkrepe. Si e njohur kjo? Po bra, da. Në dark, thash mos dal, do këndoj për Lalin. Do këndoj për Lalin. Opa, Lali. Lali shit i fish në pazar, u bë kryetar, por unë them nuk e ndimoj fati. O kush? I jam bështet i gjati. Sigur da mi. Po ke bërë, si ke bë, o lata niti, e du boj e dë bosi. Në kush do me ngrit palatet për qinë, shko ke gjepi, ke gjepi jot. Këtë tjerë në klonësit, e dhe ti dhe jetë punë dhe kosi. Ke bë kanë tjerë ti në gjdo pik, po da jtë në trafik. Tu ga të drejtë, tu po, eksisht. Tu po, ku jemi? Dhe me vale, për shami ku e ke. Lirion djali, dojgj Instagramin. Qa me postuja dhe mami. Do lirion djali, dojgj Instagramin. Qa me postuja dhe mami. Arte në të goja. Ka qarë. Ka se u këpute. Mos u shtrëngoze. Do thuj është nëjë pajisje në e. është emocion, është emocion. E, të kuptoj, të kuptoj. Shumë shpirt kishe vendosë. Po falemderi që ma vlerësoni ju se ata të bashkisë nuk ma pranuan. Që di faktikisht. Ma mërë mëndja, me tekstin e ke qelë burë qipë. Që di faktikisht. Jo, tekstin e pëlqyën ata. Për muzikën më thanë që ishte pak e vjedhur, dhe me thënë. Pak fare, vetëm kokën. Po mirë më burë tani se 7 nota janë, do në gjaj një qik me njëra tjetër. Ske faj. Po nej se unë nuk dorëzojmë se jam erdi prap frymëzimi. Pas ka qëlluar mali mirë. E, ta shik do gjera nuk thuen. Dhe tani... Do na këndosh në i tjetër? Jo, do kompozoj hitin e radhës. Unë tani ju lutem shumë. Na bërë e kurios. Për kë kësera? Është sekret. Nuk thuet, talenti nuk shpjegohet. Ika tani se me erdi frymëzimi, ika quna, miropafshim. Miropafshim me duar të leta. Dhe një kanal rus që po flet për... Për qarë? Për... Se kisha më ndjen. Për qarë flasin val këto? Për matematik? Mos e ndrojë, dhe ndrojë. E shty pa pata e shvje. Nejse, kalojmë të rubrika qa do hajmë. Receta e ditës. Po, me shefin ton të preferuar, shef Titin. Qa ka bërë kësa rave? Qa mund këtë shpikur shef Titi kësa rave? Ti them falinderit për ka dishmërin shef Titit që gjithmonë bën gjetjet veçanta. Mirë se të gjeta njerë. Mirë se e vestira. Shë që ke zjedhur në ambësosh? Sot kam zjedhur
një quhet cheesecake originali, por cheesecake-u është me shumë shpezim. Edhe? Philadelphia, e ka zonsuar ose panna cotton? Me ç'a? Me gjiz pa krip. Me gjiz pa krip, me gjiz. Duket shumë e çuditshme. Kosto ndjeshëm. Shumë ndjeshëm. Minimal është termi huaj, është anglisht. Anglisht cheesecake. Unë do të bëj gjiz cake. Gjiz cake na titi. Recet. Duhet kjo është një biskotë gjir në rende. Në mikser? Në mikser. Kam rrëth, jo rrëth, po 250 miligram... Miligram? Biskota? Gram biskota. Gram, bra, miligram. Ate kemi qumshin... Qumësht? Qa qumësht? Jo, shqerim plus. Kam 700 gram gjiz. Por e njojnë të gjiz. 7 ton gjiz. Ate gjënë. Ato më rogullën. Nuk e prisja ka shpejt. Sa shpejt, moj, sa shpejt që i bëri titi. Titë duar shpejti. Me mikserin tonë, do fillojmë me gjizën. E mbushim me gjizë. Një kokërvezë. Një kokërvezë. Apo dy. Sa përshie? Dy tre. Apo jedi pes. Sa përshie? Dezi torë në në titi. Po vjetë, si to thonë në ngripa. Alo. Prap kjo... Oma! Nisë mërë 500 lek shpejt ma shënë sotë të mbjithë bekua! Eko beti! Sa doli mami, sa doli mami vlaj? Iku mami. Ku vajti jo? I kërë nga bimë, o palosh, i kërë nga bimë. O, po që nga se mbeta duke marë ju o burta shi? Po, qëfaj kemi në gjithve të gishti ty vlaj? Po, me drëmën. Tani t'gjo se t'kemi në palat e nuk t'a di me emrin, si e ke emrin ti? Gjiku. Gjiku, shkurt? Dhe gjatë Gjiku e ke? I kujtja jeti, si te ke si... Unë jam Nazifit. Kusht është kjo Nazifi, jo? Ha? Mos e njojmë, duhet e jetë unë lagje. Jam Gjiku Nazifit pra, po se nuk me njini këshumë, a gjatë jam Belgjik. A, na emri Belgjik dhe t'njojmë. E, se më ka më të shoqet e mamit, se ish fort normale. Pra ndaj, po mirë ju, pëse s'me njini mua, qa bërë një këtë lagje? Ne bëjmë një emision këtu të hyrje. Po, kemi studi. Qa emisioni nga ata me atë divanin që shkojmë në të Ku i shikon të një YouTube, nga ata bëjmë. Më qa emisioni? Kjo është një emision me kukula. Do vish larti? Po gjithë tjetër, njini kështu të famshëm. Njojim, gjithë të famshëm. E njini atë ledionin, atë që këndonë, është njëri jo për që këndonë që mërë ta njëzit që kanë talentë shumë. A i voicin, që bënë voicin. A i topit, nga largë, e njojim nga largë. E, shumë, kam njëri unë timo. Edhe? Ma bëni këtë ndera, man, duha ta fusha tjejo përse se me rëjo, nuk e me rëjo. Duha ta fush me mikë. Duha ta fush shu Po s'tjell këtu o vata, shikoni njerëse. A, mund t'i gjem në i mik. Po ja gjen mikun asajon, por janë gjen mikun. Që nga marshalla do me thë. Pa hajde, hajde, s'ile njerë. Ata marrë njeta s'tjell vrapë. Erda, erda, erda. Po i kje vrapë. Vrapë. Me rëgoj që ti vazhdojnë me turbinën. Me torno. Aj, haj. Ajk. Qatë hash. Tu e ka kontrolloj me pastere, apo jo? Po, po, hidhin e i sy. Sa i lumë dërë ti tjetë. Mirë që e fiku u bushtë në qmëndi të më në fundë. E pa parë. Fantastike. Dhe të mendosh që e kemi bërë me gjisë. Po, fiku. Kjo do të pakën originaliteti i kësa i receti e do gjatë gjithë natës. Por për 3-4 orë... A ta presë është tërnatën. Tërnatën që duke qiri. Tërnatën duke ndërruar për... Për gjithë kejë u gjithë natën me ëndra. Kështu i bje. Ajë, i bërë të mirë. Dhe tani kalojmë tek filmi Flutura në gabinën time, version Çmendina dublim. Qa ka? Qa shtypëm? Ku je futur? Shtypa një kim. Aha. Êshtë sezoni tani, dalin këshu. Mosu mërzit, sa ta eq nga rota? Një kafsh. Këtë me të drejqi ku që nge futur. Pas kam bërë përshesh. Pra na. Ka nges në mes të rotës. Më duhet më ndravela. Me se s'bën. Të dorët për të nëzjerë kim sa të rota. Shtu e që këbëtën? Kërë futa unë atë të rejsh. Jagu që nga ja. Ja, ja, i gjithë, dalë. Pritë këtu. Mosik. Me urdër. Mosik në i vendë.
E që me thave të tothi t'i gjove. Të rejkim. Ke një burrache me benzina aty, ma merë pak. Në gjithër me burrachen me rakip. Pastroj pak duar se jam laparosur, jam bërë. Do t'kje. Me gjak qim. Mbushe pak. Kjellë. Me kursim. Ka vajt 2000 lek litri. S'ka faje. Shoferë është e. Titi do ma lesht angas njerë, me që është rruga bosh. Jo, filtra. Përndarja një më një. Sa Aureli nuk është për femra, pastaj u bëdhe natë. Ka ishtë lejaze, bo. Të dhe sa Aureli. Mos të mërzit. Do t'a lënë një ditë tjetër. Pastaj kjo rrugë është shumë e rrezikshme. Ka qim, tha. Unë në këtë rrugë kam parë çuditëra që ty as të vënë në mendje. E di çfarë ndodhi një? Ishte 10 orë, binte borë. Si tani? Kisha bler një kaposh deti në Roskovec, 12 kile. Kishte shumë trafik. I kisha fut të dytin, po ecja për qefin tim. Isha pak avash, me thënë të drejtë. Kur pa pritu, ti gjove një të bërtitur të madhe. Një qimë zi mafë. Qa ishte, thua? Hë? Të vete mundja? Nuk e di. Qimës ose ujkë? Lene zemë shkrive, le. Prita të regoj vlajnë. Au, au, au. Nuk bëjnë këshu qimë, thë. Êshtë tjetër njëke. Ishim fshehur në një ferë. Vëp! Më dollën si lugam. Shumë. Po bra. Prit, prit. Kur me erdhi te xhami? Patentën! Lini qarkullimin! Kisha lek me vete dhe mua kem patent. Ke merituar. I shkredi. Ku e dhe pa lek kjo? E kuptove qa ishin? Po polic ishin moj budalache, polic. 5 polic bardera më dollin. E di si tërbojem për vitëri këta? Po nuk i vendo një lek, ta han të gjall të han. Po ti flutra, pse nuk qesh me historit e mirë? Sepse... Unë jam police. Police që nga ti moj? Përja është ati! Shprit nga kina! Përja është atë shut! Dhe për të gjitha da që nuk duan të kenë fatin e fluturës, dhe ja ku këthyën për sëri, vlezër, por mi të gjitha motra dhe tema të dhës. Me emisionin ton të dashur... VK, vështrim kritik. Ku e kja quar të oburin? U hap vetëm bërës të disë. Dhe për të shpjeguar pak a shumë si funksionon kjo emisioni ynë. Pa, drejt. Okej, ne kemi marrë një IPTV MCN dhe me këtë kapim të gjitha kanalet, të huaja shqiptare, kanalet lokale, programet televizive dhe ato të internetit. Dhe i mbledhim bashkë dhe i fusim në një VK të shpejt, një vështrim kritik. Po kjo mjeshtër i kushës të visi? Kë, këndi unë? A i që mbledh me këtë qatrë? Ka bërë videoklip me goca, po asjera nuk i e dhe asyrë. Ka me qikë. Hot. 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 Shumë tekst. Të ndjerë. People hot. Water hot me ujtë ngrot. Dhe tani kalojmë të rubrika e radhës Rudina.
Teta Rudina. Silva Baltadori. Në jetën e saj private. Çfarë ka ndodhur me ty Silva? Çfarë ka ndodhur? Partneri i quhet Dik, edhe është në studio sot. Dik, mashallah. Është nga Amsterdami. Ju njohët me partnerin tënd të ri aktual edhe dashurinë tënde të re. Kam qenë në plazh në shtëpinë time të jugut. Neymar, po vjen një puthje virtual kiss, një puthje virtuale. Nuk ishte parë? Po? Nuk ishte parë, ishte duar. Unë do ta them ndershmërisht çfarë ka ndodhur dhe sinqerisht. Më shkruan gr.dik. Dik është emri i tij. Po, e kuptuam. Unë isha me një mikeshën tim me zemrës, si e di me Moza Ahmetin. Dhe i them, Moza i them, ç'është kjo fjalë? Duke e konsideruar që lirinë e Amsterdamit ishte në anglisht, menduam krejt ndryshe, një vulgaritet në atë moment. I vajti pikrisht mendja atij. Sepse për ata që ndoshta nuk e kuptojnë, ka një, nuk po e përkthejm sigurisht. Po e përkthejm ne. I thon Paulus. Dik në anglisht i thon Paulus. Në anglisht, ndërkohë që ai është holandez. Mirë kjo Dik që merret vesh fare, është kjo tjetra. Moza më thot, është Grand Dik. U i vajti mendja Mozës. Grand. Palmavi. Grandi. U indignova jashtë mase. Dhe tani kalojmë te aventurat e Kol Fatkeqit. Part 1. Pjesa e parë. E shqeu veshin e. Mirdita zotri. Sa mirdita, ma ku vedeni? Mirdita, qo vëzja? Ta shumë vesh? Jo. I kështë bëjtë tani, kur të e mërë. Ku se ju mërë? Për që mërë? Shaka rimoti. Ma qok. Mosat, mosat, hapani, ha. Ose lutem shumë që keni problema, hapë mosat. Mirë. Ko hapa do lapën, qa janë gozë aty? Qa kishe, qa kishe, qa drejtori këtu? Drejtori janë, qa, duke më qesi pastrusin, drejtori janë, pra. E dhe goqa pulë, e goqa pulë, goqa pulë, fort, qa, qa shumë. Ka marrë këtu për një problem timi. Qa problemi tani? Qa ke, ke temperaturë? E ke ethe, të dhe mbarë, qa dhe kemona? Po, unë të kisha ato vijat të doktori, po vijat të doktori ti për shizie. Kam probleme drita. Me drita, me çfarë drita? Me ato gjata të shkurtra, me fleta, çali. Ku ti gjata të shkurtra zotri? Unë kam probleme drita në shtëpi. Te shtëpia? Energjinë elektrike. Me drita. Nisë të lavo. Punon. Po. Do të jeni rregull. Okej, mirë, pafshim kaq ishte. Po, mbaruam sot. Nuk mbaruam pra. Nuk pafshim pra çato. Ky është problemi zotri, se unë kam shumë drita. Si shumë drita? 1 milion lekë vjetra fatura e muajit të fundit. Të kanë ardhur ty, 1 milion. Po. Po pse sa kosh? Po ti s'e sakon. Pa kofra. Po pse na marrë tur? Po tek mua do kosh drejtori. Kush të nisi? Kush të nisi këtu? Ajo sekretaria po. Sekretaria Moza. O Moza ju ngjit. Ajo me gjoksin. Shërori. Ne do të tani me ke që ato. Çfarë do të bëjë? Ajo problemi im është me drita, kam 1 milion lekë vjetra, s'kam ti paguaj. Ti paguash ata që më prish pun mua. Ni se kontra, ti prish pun mua. Ni se kontra, ti më vëçi, po se ngjit toni këtu. Toni këtu mos e ngjit. Ku she ka fut pun ata? Po, 1 milion lekë. No, ti paguash poshtë te sportelit të Valjo. Faleminderit që më dhe 1 milion lekë. Po e dy që 1 milion lekë. Ku do të jap zgjidhje ti drejtori është OSHE? Tu ta jap zgjidhjen. Do ti paguash. Kjo është zhivja, po deshe. Po do t'i nuk kam t'i pangoj, e kupton? Okej, një sekundë. Nuk e? Jo. E sigur? Nuk do t'i pangoj? Nuk kam, nuk mund. Firmose tu? Edhe zgjivja. Qa ndesh unë? Tak, tak, me shtetim. Firmose atë. Qo me do t'i pangoj, mu po firmose atë. Nuk do t'i pangoj, fare, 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 fare. Shtetova. Një sekundë. Goni. Qa vikjo? Hajde mere qik. Mere qik të mere. Qa do marikoni? Tani, sapunin me sapunin si e. Qo sapunin me përdojnë shampo? E përdojnë sapunin? Jo, përdojnë shampo. Dhe përdojnë është laj. Dhe përdojnë shampo. Po përdojnë sapunin. Nga qirë shampo. Ajde tjetri. Dhe kalojnë të rubrika Emigranti. Përshëndetje nga kryeqyteti i Greqisë, Athina. Do të flasim sot për emigrantët shqiptarë. Njëri prej tyre është emigranti shqiptar me emrin Fahri Meta. A i pikrisht në këtë rrugë, pas nesh, ka të ngritur biznesin e tij familjar, e shanë nga të sot tek kësaj dite dhe do të vazhdoj jetën e tij. Sa vjet keni që punoni dhe si arrini të mbijetoni me këtë lokal të mbijetoni, dhe emigrant, por në moshë të re? Unë jam Nipçe Fari Metës, edhe kalim shumë bukur në këtë dyqan, punojnë, kemi punë, shëqyrë zotit, shumë mirë, kalim shumë mirë. Dhe ju mund të tregoni nga jeta juaj kur keni ardhur për herë të parë në Greqi dhe kur keni filluar punën? Un kam ardhur në 2006, kam ardhur 2 ditë në këmb, kemi kaluar shumë bukur, kemi kaluar të vështirë të bukur. Kemi kaluar bukur në këmb. Mesazh normali në lokali pra dajën tuaj. Kam, kalojm shumë bukur, janë të vetëm kalojm shumë. Më kanë ndihmuar shumë raste. Ka kaluar më mirë nga të gjithë këtu. Bashkëpatriotët u shqiptar, si i shkoni? Si kaloni? Kalojm shumë bukur. Fiks. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Kalojm shumë bukur. Kalojm shumë bukur. Ja kalojm shumë bukur. Na mirë më. Po le t'ja kalojmë shumë bukur te rubrika e radhës. Folim shqip. Kush i shiftuar? E di.
Interview. Përshëndetje. Un jam Kelvi, ju gjithsesi më njihni. Po, çuni zeqë ose. Njohem. Në fakt, vetë kam pasur shumë qejf. Çu kanë qenë shumë i vogël. Wingsat? Muam inspiron, kam përshtypjen dhe juve, kuçi janë sot në elë. Jo që kanë dëgjuar. Ka patur frymësim. Po. Se inspirim është fjalë e huaj. Okej. Me fjalë të huaja para Ledionit. Mësoj çike Ledion. Gjithmonë më afashinonte çfarë ndodhte mbrapa atij xhami. Për shkakun kur shkoj në kinema, dhe isha në kinema. Kisha marrë si gjithmonë një slashi. Një slashi. Unë e kështë madhe jo se dish, ushqim për vipa. Le themi establishmenti që ka televizionet. Bëmi kësa herë që zgjohem në mëgjes, zgjohem e i denjë a Isak. Si? Qa ti dhe? Lëngë banane. This is a. Ishtë këtë shumë e. Ishtë ajo e i qeshura e. E kujt? Dhe si të gjithë emisionet që respektohen, kemi dhe ne rubrikën kulturore. Ti bëjmë çik me kulturë njerëzit. Oh, art doping. Aha, Gjilda, këte i lartë që ke fush. Lartë jam fush, po, po është jam krush. Dhe çik gëmush. Hajde ta gëzojnë 130 vjetorin kryetari. Të në roqë sa male të pefte nëna, marqë nga ditë e mija. Hajde gëzuar! Zeqo, kujtis me atë dorën, zeqo. Se kam burin para atë pëfshasht. Shtë se kam mëndjen. Po sa të madhe që e paske, moj. Dhe përqenë. I kam natyrale. E ku ka natyrale së të në? Ja, ze! Moj, po kjo dhia jote sa të trash që e përka qumshtin, moj? O, qumësht plur, moj, lumë madhe, moj. Ben më dhia e qumësht të vërtet tani. O, si s'më shkoj në mendje më parë, mua, ta bëjde unë. Sa e sinqert, Bejazja? Pal! O, pal! Ashtë këte lufta, vla, jetu qlu tantë. O, pal, pa të thash mërë më spira ki, mërë, qka ka pi këmër, qka ka pi këtë që në njësë, mërë burra. O, pa, shë zotën janë të flutru lupt, o, pal, qka në ke ba, mërë, qka në dhe që me më njësë, qfa në dhe me pi, o, pal. O, Gjilda, të lutëm shumë, vinë nga Gjermania edhe të gjejtë me barë, që ka ndohë? Po që ka ndodhur, po isme që ka ndodhur? E, që ka ndodhur? Që ka ndodhur, si pasi? Po edhe mundja ty. Po më kënjive, po më kënjive. Po u knaqa. Shkreta. O, se, që, ho, dhe majnë përlu me te. A, të lumë të goja, majnë në ne. Po, se, kishtë mërderë në gjunjet. O, në ne, që po lanë? Që po lanë aty? O, po laj, bre këte peqes, ke që në nëse. Sa mbarova së lërja të paruken e linditës. Se me që e kishin bërë, nuk ishte salsa ju të kiqenën ajo. Salsa, salsa ishte. Si era mut. Jo, salsa ishte salsa. Me zi a hoqë, atë lutë e më shumë lërë të qetë se nga ka nga furpun të atërinë që që e politikanët me ushqim. Punon të lavanderia e njështrisë. E, se që uha, dhe bëjnë lumë. Këndo të keqen. Të lumë goja. Ajt punoj më, tjerë së të punoj më. Pintura kooperativistët. O po mua më hëngërt një mortje që i bëja port call centerit dhe Tiran. Vë mënd, Dali. Ka ndodhë për shumë që ke qëmë duke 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 DJ Sardi. O, gëzohëm. You are DJ, your thing. Edhe të kanë ardhë, të këshu e të kanë gasmua. Jo po i foto, jo po të puthi, qikë, jo po këshu. Edhe muzika kanë baruar. Edhe ka shumë situata nga kontroli. Jo, ashtu smik në një kontroli, po... Ashtu smik në një kontroli. Kalin e dy të stage në kapin nga bëthë. U! Sardin e prek ka nga bëthë. Po kjo do thot që e ke bëthë zarë. E ke e ke nga futë. Vdekësha! Po ta kapin e qënë do zhjë duke qara ty. Ne jemi njerës dhe jemi si majmunat. Si qita. Dhe jemi si majmunat, se majmuni shikon, majmuni ban. Majmuni shikon, majmuni ban. Ne qëfar shohim, atë e bëjmë. Si majmunat. E bëjmë. Pa. Nëse ti vazhdon t'i bësh të njëta gjëra, të shikosh filma. Oh, me ty e ka. Të shikosh filma. Arxosh kohën, të ndë më të çmuar në kafene, ku pije cigare.
Qyqa. Dhe të jesh gjithmonë në aty. Aty në tim. Të dëgjoj visi. O baba. O erdhi xhikja. Erdhi xhiku. O çuna. O xhiku. Mo sola mo shikoj çik. Mashallah. Siluana që nga Siluana. Ku e mbaje këtë? Ku e kishe fshehur apo? Në Bodrum. Si e ke emrin ti? Si e ke emrin mo thot? Si e ke emrin? Lola. Lola, s'na dëgjon Lola ne, ç'a problemi ka? Ka kështu ka kaluar temperaturë nga që në vogël. Ka rën auturaku. Nuk e lan dot. Çaf pika. Ju yuri u shumë çaj yuri, çaj yuri. Në vogël. Ç'a ti të bëj kjo? Ç'a ti të bëj? Po shikojnë këta më. Ç'a ti të bësh ti? Un kurse edhe ku ndaj. Oh, pa e ta dëgjoj më. Ç'a këngë më? Atë gjy me Lela. Pa kapë një. Vet pa, jepi një, jepi, jepi një. Pa një, shikojmë. Ç'a ti të bësh? Super, super. Si motre i rushes. Kështu ka për edhe kutia fundit. Ta kutia fundit kështu, ha? Super mjeshtre. Gjigu. Nga zëri i ngjan Luanës. Nga zëri fix. Ka marrë, ka jo me gjyq po ma. Ka qenë ajo juristja. Te e përdorin si laps për të bërë atë. Super e miro, bë. Jullo, bë. A mo do e merrni? Jo, jo, nuk bëhet gjë. Nuk bëhet. E keni për ta marrë, ta sjell lart. Jo, xhiku ta çojmë. Javës tjetër, javës tjetër xhiku. Është uzum vendet, uzum. Po bëni dhe ju port tash tani pun ti, po iko burr çfarë do të bëni? Ja të lëndioni se e ka garantë e merr. O! Hajde moj. Merr edhe këtë lolol, merr edhe lolol, merr. Aman. Kjo po vazhdon, po me kë ka? Se di. Se. Prince mbaroi. Kjo është. Mos. Mos. Ija mbis. Ja, ta ndroj seriozisht. Kaloj një kolo. Një sekond çfarë? Ndërprite kët audio, kët video. O me gjithë çfarë. Po. Po, gafshihemi. Telekomandë shpejt. Dhe u kthyen te ky mjeshtri i Ora News-it që mëngjes për mëngjes zgjidh hallet e popullit me anë të telefonatave. Bëni pjesë e komunikimit, do ju lutasha edhe jep zgjidhje. Pa përsisja, t'ia ulë mundsinë njerëzve që kanë nevojë të marrin për herë të parë, kanë mundësi të komunikojnë, sepse gjithë ata që kanë drejtuar çështjet këtu, ato që kanë qenë të mundura për të ndjekur ose janë ndjekur ose do të ndiqen, kështu që është shumë e rëndësishme t'ju lëmë mundësinë gjithë secilit, se nëse përsërisin për ditë njëtat probleme, nuk është se kanë në një mundësi për të drejtuar. Po, me pak fjalë, mos merr nga 3 herë për të njëjtin problem. Me pak llafe. Alo, mirëmëngjes. Telefonat e parë? Po, halli parë. Pozoj. Së pari, spitali këtu në vend nuk ka oksigjen. Ka oksigjen. Ujrat e zeta, jemi lagjerë, nuk ka shumë ujrat e zeta, nuk ka kanalizime. Ujrat e zeta. Dy probleme njerësh, rekord, prit. Të do të zgjidhë. E kuptoj. Spitali pa oksigjen nuk funksionon. Ujrat e zeza mund të kanalizohen. Shumë faleminderit. Zgjidhni, zgjidhni. Ah, bravo, bravo. Eci më tej, presim tjetër telefon. Hajde tjetri. Hajde Rana. Halli tjetër. Po tani le të lidhemi më një herë me Marion, që që nga në telefon. Ciao Xuzi, ciao more. Si, vengo domani, eh? Ti piaci mi kamera, si. Si ciao, ciao, ciao. Si fytyrë e njohur. Po fytyrë shumë e njohurësh, është Xuzi Ferrari shoku. Po. Xuzi, Xuzi. Jam për të vajt në Itali un tani, takim kokë me kokë me Xuzi. Po. Po çaj shenja. Siç ne un. Kushta soli në Tiranë ty atë? Bashkia. Bashkia? Po. Po bashkia nuk qelluje drita ty, dashka ti Xuzin. Për çfarë fut kota buri thotë? Na xhepi im dolën 100.000 euro për gjithë. 100.000 euro? Faktikisht, unë si isha nisur për të cilë Xhuzin. Po ka do cilë? Do cilë e këtë gocën me mjekër. Konçitën. Konçitën, po. E do të ditë miri, kështë i takin bëjt me bëjt, ta është për cilë t'i për qepi. Se mora vesh si filtrua lekët me erdi kjo. Ka fut me qepi. Po, po. I kënaqur jam shumë i kënaqur. Unë kam dalë këtu të flasë për universitetin tim, se kam një super ofertë. Ke universitet? U e të në vla ke universitetet. U e të në e Qili. U e të në e Qili. Kushe ka kushe? Qili, Qili. Qili, po kushe Qili e bur? Po Qili e bur? A i shkurtri trupi brasje? Ty që del të opinionit e blendi. Po e asë se një fare unë atë e bur? Ose asë duat a një. U e të ja i moshoku është universiteti europian i tenderave. Tu ka vetëm tendera. Dega kryesore është tenderologjia, që unë e kam baruar vetë, po. Dhe ka të bëj vetëm matematika. Vetëm matematikë të plasë shpirti. Duhet të dish të numërosh deri në 1 milion euro ose dollar, si pas valutës. 100.000 euro, 200.000 euro, 300, 400. Ti bashkë në njërë barabartë. Po, po, unë bete qefi këtyre, po, ishë përndave. Gjo. Ha. Kam hapur degën tjetër për shplodhje që është dega e modelingu, ta marri që shumë e relax, po. Qa ka, qa bëjnë? Kjo ka vetëm pjeshka, është
Full. Po, kuptua, po, është e vështirë. Është e lehtë, prodhimet i ka çik të vështira, se i ka prodhime gojore. Nuk i japin me shkrim, i japin me gojë, por pse më kesh? Po ja vlen, po ja. Ka shumë prodhime dhe u thahet pshtyma, kështu që çfarë do bëj? E mira është që është diplome akredituar na ministra, na deputetë dhe njëhet kudo, fillon punë sa mbaron shkollën. Po, në posta volimeve, në vend park makinës, ku dolla, është sistemojës, E morën vesh, Gjo, po lëndë këshu normale, këti nga këtu... Normale faktikishu detyrova të apja tani me këtë reformën që nga bën këta, se nga erdhen nja 3.000, 4.000 nga këta pa buksat, dhe kam apur ekonomin dhe juridikun. Po, e pe këtë reformën që bën këta. Dollet mirë do me thëna. Kemi dalë mirë, mirë dollë, kemi dalë shumë mirë, këta dollën mirë. Ta ngre salca kokës. Ne dolën flak fare. Po dëgjo. Për këta pa buksat se këta s'bëjnë njerëz, un kam hapur partiologjin, që është një fakultet që o i bëjmë njerëz o s'ka. Ti ngranosh dhe këta. Po, ka tre lëndë kryesore. Lësiologjia, që është profesor Likja, dhe këtu studentët sërviten se si të ta marrin për parasyrit. Ka nartë gjepista, autobuz, jo shoku dhe kanë farë tenderin kokër më kokër. E morë me shkante. Lësiologjia, kjo do vetëm gishtat të shpejt. Logaritar? Jo logaritar, jo. Blokist Facebooku, të bësh blok njerëzve që shajnë të marrin. Reportist? Kemi dhe degën e tretë që është pëdiologjia, pëdiologjia. Kjo është shumë e vështir. Po, tu ki kujdes, sepse vetë profesor Lulua që e jep, ka ngel 4 vite në klasë. Se do vetëm durim kjo. Do vetëm durim. Pas e ngel dhe 4 tjera. Po, thonë që do ngel dhe 4 tjera. Me gjitha të, unë për të gjitha ta që kanë aspirata për të bërë drejtora. Drejtora në shtetë. Kam dzirë në shqitje librin tim më të zi. Shërimet e tolla, besoj. Janë 800 mënyra se si të nxish jetën punëtore. Si të marrë shpirtin. Të marrë shpirtin. Këtu e gjeni dhe e keni këshu, i bëni punëtoret për të vrarë vetën. A bërë dhurat një le. Ungro, erda, erda. Ungro, e bjeve nga era. Se që nga mirë, ajë, qao. Ka qishtë edhe bërsot Vlezër dhe Motra, emision në ynë, i vetëmi VK në Shqipëri. I vetëmi që bënë vështrim kritik në Shqipëri. Po, dhe bërsot i erdi fundi. Takojemi të hënën e arshme në orën 9 të darkës në Tema TV. Dhe në Facebook. Në live streaming. Tek Çmendina Dublim. E thashtë një anglesë, live streaming. Yeah! Miru pafshi! Miru pafshi, Motra. Qa, ke halë, ke në një halë, ke në një problem. Kam një problem. Qa në kemë, Ola, qa? Fonja, jetër, qa në kemë? Ku vetët, më, ku vetët? Në qmendët, më, ku shtasht të është? Në këtu? Trafkita. Ku në dhe arë, edhe? Ole, ti k***, qa pime, amfetamin? Të thash? Ku vetët, më, ku vetët? Ku vedem, Ola? Po të lutem shumë të drejtë. Po që e të lutem shumë, drejtori jam pra. Më thua, qa ke? Qa ke, Ola, qa ke? Më fali! Më fali! Hajde. Hajde, mami. Hajde, o moza, se më të kërkon qulli. Pa të digon brava tjepë. Po më mirë alla, të futa e të ingra, në në është ideja. O, Gjiku, bjerja ti mund citoforin, se s'po të bëgjoj. Si e ka emrin, dalë të pjosim njerë. Si e ke emrin ti? Si e ke emrin, moj? O, moj, si e ke emrin, po po! A, zat! Yll, ha? Yll, ha? Tja fundit e treta, për zotin! Yll! Se soli gjuzin? Bashkia, bashkia, edhe reklamat. Bashkia nuk cje luj s*** modrë dhe si e gjuzi, ta f*** ti ta një e burqë. Nga u qepë kjo, qaj ka kjo, që Ditmiri, që mdetë për gratë me mjekër, më si një konqitën, si një konqitën, tha se do t'ja vrim të re. E, pra! Dijo, përda, për këtë do... Se nuk e solë të doma? Se nuk e solë të doma? Se solë të se... Po, se... Kishi malë mos në mbete i konqita në dorë.